Sikurse ne nga që flasim tentëve bashk, si më thënë, kjo na akumulon shumë gjëra dhe duhet bëj një analizë të asaj se çfarë ka ndodhur me këtë javë. Patjetër. Dy nga, domthonë që më saktë po piqen sepse denoncimi ndodhi që të njëjtën e kaluar dhe i prodhoi të dyja ngjarjet pothuajse në pak orë, ka shumë nga ata që hedhin dyshime se njëra sponsorizoi tjetrën dhe tjetra sponsorizoi tjetrën, pra një pjesë thonë se ai PD-s në bëri lojën e Ramës dhe i ra biletë. Për të sfumuar tjetrën. Më pas doli Rama dhe një pjesë tjetër PD-s bëri lojën e Ramës për të rënë veliet e tjerë e tjerë. Le të vazhdojnë këta. Mirë, kjo është puna e spin doktorëve, është në borderon e spin doktorëve. Për ata të rënë të tilla paçim, bashkëpunime të tilla paçim, vetëm se kjo ka prodhuar një gjë të mirë. Ka një javë më në fund, mbas 10, mbas 3 mandatesh që Erjon Velije dhe Edi Rama janë zhdukur nga ekrani. Dhe kjo është gjë shumë e bukur. Kjo është, domthonë, kjo tregon që, si më thënë, drama e tyre personale po konsumohet të njëjti plas tëmthi, tjetri i ka plas buza. Dhe, si më thënë, efekti i parë është dhënë. Pra gjë e më rëndësishme është që i kemi zhdukur nga ekranet, se na dalin ndërkohë ai që thriset dikur Sali Berishës, dil Sali nga ekrani, nga kutia dhe shikoj se ku është ç'a derxhe është Shqipëria, dhe ai që domos ka lënë jo kuti, po frigoriferet, lavatriçe pa u fut, ka një javë bashkë me çerrin e tim bashkisë janë zhdukur. Ky bashkisë ka i hall tjetër, paktën siç e di unë. Nga informacioni që kam unë, jo se ajo nuk ka ndodhur, ajo gjëja, ajo e operacionit. Por çuditërisht ajo operacion ka ndodhur fikse në ditën ku me shumë gjas struktura posaçme e Altin Dumanit duhet të shkonte ta merrte edhe në pyetje këtë gjën, këtë veliajn. Pra koincidencën koincidenca paktën nga informacioni që kam. Përkimin kohor. Përkimi kohor është ky. Por fakti është që dy denoncime të opozitës, të pa diskutueshme, qoftë ai i Belind Kolliçit, qoftë ai i Gazmend Bardit, e kanë dhënë efektin e tyre, si më thënë, viziv, sepse Edi Rama dhe Erjon Velije janë zhdukur. Edi Rama nuk ka ardhur sot në parlament, por nuk ka refuzuar daljen se donte të refuzonte, por realisht janë duke amortizuar goditjen e madhe dhe të fortë që kanë ardhur, sepse nëse deri dje për Erjon Velijen çfarë nuk është thënë, dhe çfarë nuk është thënë, si më aluduar, po doni me që ata mendojnë se janë aludime, por fakti që sot ajo drejtësia e kapur prej tyre, i ka kapur drejtorët, të cilët janë si Erjon Velije, si Belinda Ballukut, por në fund fare janë të Edi Ramës, sepse ai është kreu i Kupolës, praktikisht këtu kur gjërat bëhen konkrete, kur akuzat janë konkrete dhe me bazë, praktikisht kjo është si më mënyrë se si këta njerëz mund të zhduken jo vetëm nga ekrani, por nesër dita edhe nga politika. Nuk e dim sa do jetë mjaftueshme, ëh, sepse ne po flasim për një prokurori të kufizuar, për një polici të kapur, për një ka një gjë. Zotin Velije ta thash, zoti Velije është duke u goditur. Çrëndsi ka nga pjesë e spakut që ai nuk e kontrollon dot, siç e shohun personalisht. Dhe e di që sherrin e ka me një pjesën tjetër që është brenda rilindjes. Kurse zoti Rama hallin realisht për mendimin tim e ka më të madh. Pse e ka më të madh? Sepse e di fare mirë që informacionet që ka publikuar zoti Bardhi nuk janë vetëm informacione që simon kanë qenë aty, por janë informacione që deri dje kanë qenë pjesë e shërbimeve të huaj konkretisht shërbimeve gjermane. Ato kanë raportuar, të cilët i kanë patur këto dokumenta që për vitit 2014 kur ka ndodhur dhe deri në ditën e sotme, dhe sot me sa duket ato kanë vendosur ti publikojnë. Dhe kur shërbimet zakonisht lëvizin, dihet që kjo prodhon efekt kryesisht elektoral, në mos në efekt më të shpejt. Po unë nuk po pretendoj efekt të shpejt, pra ta shoj me diramën të thritet apo të japi llogaritë e tjerë bashkë me vllajën e vet, por ama dita që do duhet të japi llogaritë dhe dita për llogaridhënies në këtë rast për politikanët e paprekshëm është dita në përballë elektorale, mendoj që kjo gjë, si më thon, ka marr krah ditën e njëjtë kur ka nisur dhe efekt do duhet i shohim në 2025, në mos e dhën Zoti edhe më herë. Pra nuk mund të kalojmë me 3 ditët e çudis tipike të reagimit pas skandaleve në Shqipëri. Dhe ka edhe një gjë që po më bën përshtypje, pastaj do vitë kjo e Dumanit, që edhe për këtë kam një analizë tjetër. Ka bërë përshtypje sot në parlament. Në vërtetë kemi strishin që kuvendi mbron, ku Partia Socialiste mbron 5D-n dhe Olsin. Po ta shikoni, sot ka patur akuza nga opozita, qoftë për 5D-n, qoftë edhe për Olsin Ramën. Asnjë nga deputetët e PS-s nuk ka dalë ta kundërshtojë qoftë edhe një fjalë
pjesën e 52-s apo t'i vëjmë mbrojtën, siç është bërë mbrojtja, po duash dhe kërcënimi që bëri Tauland Balla deputetëve për të TPD-s, unë do t'ju hetoj juve pse ju denonconi Olsi Ramën. Pra, madje ai ka aluduar më tej duke thënë që personi ka lidhje me Partinë Demokratike, nuk është Olsi Rama. Patjetër që po, tani i diçka thëdhet, po po ta shikoni, e gjithë Partia Socialiste ishte gardh, si më thon, sa përmendën në fakt emri i vllajt kryeministrit. Dhe nuk kishte dhënë, ndërkohë që kushdo që mund ta ketë komentuar me 2-3 fjalë, pjesën e 52-s ka thënë që të veproj drejtësia madje as këtë nuk e kanë thënë. Ti mendon që barikadat janë ngritur brenda barikadat janë ngritur vetëm në shërbim të liderit Ramës, kurse Velia është realisht unë e shikoj në një pozicion shumë të vështirë, qoftë politik, po qoftë edhe penal, sepse realisht qoftë reagimi i tij sforcuar, qoftë edhe fakti që është zhdukur nga ekranet tregon që betejë nuk e ka me Belind Këlliçin, megjithëse Belind Këlliçi praktikisht ja bëri gropën dhe bëri shumë mirë, dhe kjo është fitore që duhet të njihet të zotit Këlliçi në raportin me atë. Atë fitore që zoti Këlliçi nuk e mori dot për shkak të asaj gajet pandeshme në 14 maj vitin e kaluar, e mori, si më thënë, pa personalisht vetë përballë po të njëjtit kundërshtar ditën e njëjtë. Sa i takon asaj që... Nuk e kam këtë deklarate, se Dumani do të analizoj pak më vonë. E kam, duket sikur Dumani, si thuash, e ushqeu me më shumë vitamina, si një serum, atë aludim të fortë që kemi patur gjatë tyre ditëve, që policia nuk ka bashkëpunuar me prokurorinë, policia nuk ka bërë identifikimin e personet. Atë tani vim këtë Dumani. Ne gjë e fundit që kemi dyshuar ose kemi pretenduar në këto që nga 2013 deri më sot, është që policia është e pavarur dhe është efektive. Ne dimë që policia është e përzier dhe e zhytur devet, jo policët e thjesht. Ata të shkretet janë si me thënë viktima, po ajsa që janë dhe qytetarët shqiptarë në këtë gjithë mesele. Ne dimë fare mirë që drejtues të lartë të policisë së shtetit, deri dhe ministrat e brendshëm janë të lidhur me trafikantët e drogës dhe me keqbërësit e gjitha llojeve në këtë tokë. Pra kjo nuk është më lajm. Lajm është që kur këtë e thot ai që do duhet ti hetonte, dhe në vend që të na thoshte neve sa prej këtyre drejtorëve të lidhur me krimin dhe me bandët ka hetuar ky zotëria, dhe jo vetëm ta konstatonte, konstatimin e bëjmë unë ti dhe Erli. Ne jemi konstatim se ne s'kemi gjë tjetër përveç së fjalës. Ndërkohë që ai që është në krye të organit të akuzës, të asaj që njihet si drejtësia e re që do duhet të jenë heronjë të fëmijëve tan, del edhe thjesht bën një konstatim si analist dhe nuk na thot neve ose nuk i thot atyre të KLP-s që sa njerëz nga këta, sa nga këta drejtorët këthe më ka hetuar, është përgjigje e saj se çfarë po ndodh dhe çfarë mund presim neve nga hetimi i Olsi Ramës nga kjo drejtësi, sepse dhe aty ka dekonspirim. Prandaj autoritetet gjermane, besoj kolegu ynë Vezë do të na zbardhë diçka më shkumë, sepse e kërkuan pikërisht komunikimin me Vezën, sepse ai ka qenë një nga njerëzit që është marrë dhe di fare mirë se si është vepruar, si është ngritur, si ka nisur gjithë afera e Xibrakës, si ka vazhduar dhe si është dekonspiruar nga oficerët e lartë të policisë, dhe po doni edhe nga prokurorët, të cilët më pas janë promovuar kush nuk ka dalë nga sistemi, në atë që njihet sot drejtësia e re. Pra, kaq, domthonë, kjo është realisht ulëritse se si një kreu i organit të akuzës, në vend që të na thotë edhe një herë, do ta theksojmë këtë, në vend që të na thotë neve që ne kemi hetuar, kemi nisur hetim për filan, jo për filan, nuk duam emër, le të, po kemi 20 drejtor policie dhe ish drejtor policie, apo doni edhe ministrat brendshëm që janë të lidhur me bandat, po na thotë neve që ne nuk bashkunojmë me policinë, se këta ata janë të lidhur me krimin, pra këtu sot dorëzim më të madh dhe tregues më të madh të rënimit dhe të dekapitimit të shtetit ligjor, sepse kjo deklaratë nuk ka e vetmja, dhe një tjetër deklaratë fort denoncuese për mënyrën se si funksionon drejtësia është dhe po e njëjta deklaratë që bën po e njëjti person kur thotë që gjykatat vendosin çau themin neve. Po kur i paske, do shkoj aty, se po e zgjas më shumë.